Të ndëruar shikues, u rikthyem në pjesën me personalitetet në studio. Meqense jemi në atmosferën e festës së ditës së flamurit, një festë shumë e rëndësishme e popullit shqiptar, edhe në emisionin ton do të mundohemi që ta shënojmë në mënyrë simbolike këtë festë të rëndësishme kombëtare. Në ditën e flamurit sigurisht që do t'i këndojmë flamurit Adheut dhe më tepër do të ndalemi në pjesën e këngëve patriotike. Ne kemi nderin që në studion ton të kemi dy folkloristë rapsot të trevave tona që edhe për ju janë shumë të mirë njohur, nder që të kemi sot në studion ton Xhemal Abdurrahmani, përshëndetje dhe mirëseerdhët. Përshëndetje, mirësejgjet. Dhe Dashmir Saiti, përshëndetje, mirëseerdhët. Mirësejgjet. Fillimisht ju urojmë festën e flamurit dhe faleminderit që keni pranuar ftesën. Faleminderit për ftesën. Edhe ne jurim festën e madhe shqiptarve. Gjithë shqiptarve, juve, kudo që ndodhen shqiptarë, pranë mbarës. Faleminderit shumë. Edhe njerë pra faleminderit për ftesën. Edhe ne jurim festën e nëntorit. Juve dhe gjithë shqiptarve, anë mbarës. Faleminderit shumë edhe njerë që na keni nderuar. Ditë që agenda juaj sot është shumë e ngjeshur, kështu që ju jemi shumë njohës që ndatë nga koha juaj për të qenë sot pjesë e emisionit tonë dhe për të festuar së bashku me shikuesit tonë. Do të dëshiroja që ta fillonim me këngë, me qenë se është ditë festive dhe pastaj do të rikthehemi bisedës në studion tonë. Mundet? Patjetër. E nu a plăi mi, oi vărătete, sin radia, scut în gazete. Se ne Prishtin o bajtim ne adhije. Se në Prishtin o bajtim ne adhije, për e flamurin u qezije. Astri jo ti tët ka majt në dure. E hajde, hajde, o bajrake, shqipetarja ti t'ka lo me gjake. Sot dhe këto vena, valoj Shqipja me dy krena. O flamur o rema, rema, o zdon ti o, i pëllaz zemra. Zemra e jo shkru më fir, per e flamur në kur, më asok zoftim. E për zdi ti, ku shem bajti, blore në griti, o, smajli që mojli. Thank you.
shqiptar. E mare troj me flamurin. Ajde mare tonë komë tarani. Ju lumt një këngë kjo e cila gjithashtu ka ngjallur ato emocione më tepër të kësaj dite festive dhe jam shumë e sigurt që edhe shikuesit nëpër shtëpitë e tyre ju kanë duar trukitur. Unë dua të filloj fillimisht me festën ose le të themi ndryshe fillojmë nga fundi. Si festoni festën e 28 nëntorit? Keni organizime të ndryshme? Me dhënë drejtën, kemi pas shumë organizime të ndryshme, kemi marrë pjesë nëpër edhe në shumë festivale. Si në Kosovë, Shqipëri, Malëzi, e kështu më ratë. Gjithashtu dhe sonte jeni në Kosovë, apo jo? Po, sonte jemi në Skënderaj, Muzgabovshë. Po, festivali Rapsodia. Dhe më thonë, është festival në parë kumëtari folklorit. Gjithë trojeve shqiptare. Po, gjithë trojeve shqiptare, dhe më thonë festival konkurues. Ku marim pjesë më të mire, dhe më thonë, Trevave shqiptare, të më thonë, po. Grupe folklorike, nuk janë, të më thonë, shoqëri, ku në vitin time e 11, në këtë festival e kemi marrë shmimin e parë. Ne, kur e morëm shmimin e parë në atë festival, për ne ishte shok, sepse ishin këtë matë mirët e festivalet ati, mirë po, kështë qenë i veçantë program janë, sepse atë jetë gjithë me instrumente, se këtë shahirë, rapsot, matë mirë se Kosova, Shqipëria, s'ka. Dhe ne kërë e kënumë kongën polifonike, kongën tonë, pologut, dhe atyre ajo u ka pëlqije jashtë masë dhe në shpërblimi e shmimin e pa. Dhe që vlerësumë shumë, dhe me thonë, kongën polifonike tonë. Dhe me thonë që vlerësohet dhe kultivohet kënga Shqipe. Po, sigurisht. Shumë. Kjo është shumë e bukur. Sigurisht që përmendet një çmim, ne do flasim edhe për çmimet të tjera dhe të arriturat e tjera që keni pasur, por fillimisht mua më intereson si ka filluar bashkëpunimi në mes juve. Di që keni dhe vllahun tuaj gjithashtu në këtë profesion, të cilin gjithashtu e përshëndesim, por kësaj radhe më intereson si erdhi deri te bashkëpunimi mes jush. Bashkëpunimi, ne jemi fillimisht jemi një fshatit. Fshatit Gjerëm, dhe shta ja keni një izanin. Pas ta edhe jemi moshatar, kemi marrë pjesë në për shoqëri kulturore artistike, edhe kështu që ka vazhdu. Dhe me thëmë, prej moshës 6 veqare e në bashkë, prej fmi, prej se e mamë, menë e në bashkë. Dhe tani më edhe njitni edhe natyre në njëri tjetrit, dhe kështu që bashkëpunimi është më i lehtë, besoj. Po, si jo. Përmendet moshën 6 veqare, prej moshës 6 veqare keni filluar? Jo, ma herët, ma herët. Dhe dhëmë të e zotit. Prej moshës 6 vjeqare, kemi dalë në skenë. Ku për herë parë jeni paraqitur në skenë? Te Shari Këndonë, apo? Te Shari Këndonë. Në fakt, prej, tash unë për vete, unë për kur i këm pas 3 vjetë, e këm këno këngën mëj Kosovë e nane ime. E këm cekë edhe me një emision tjetë, të netën që kënë fshojmë a përpara ato, e ku marrë atë nëllë, edhe ato e kanë pa talenti se dohet një që deli këti gjallit se shku në kitë netla të ku. Në që tek, dhe më thonë, ka nëjë se pune jeme mësani në shkollë, me mësusin Hajri Ismanin, të përshëndesim kryesorin, se ajo është e i madhi. Të përshëndesim edhe profesorin tonë, Hajri Ismanin. Edhe në shoqërinë kulturore artistike, burimet e Sharit në atë kohë, kemi qenë me qiftë e lija të ditë bashkë, edhe për e ati mas... Nuk keni ndalë. Ja. Me qenë se po, talent apo dhunti nga zoti, por me gjithate bukur është se ju e keni kultivuar, edhe me përkrahjen e profesorit Hajri që e përmendet. Po, po, po. Nuk e keni lënë si talent edhe gjduket, po keni vazhduar me këtë të shife, ka shumë talenta, mund vjen shumë keq. Beso, ndodhemi në përdarës ma ahengjen, shqyqërzotit punojmë në dunë, në respektojnë, në vlesojnë edhe këte qëmëjmë shumë, ne. Beso, ndodhë në darësëm, dasmarja, po misafirja, po, thëtë, a ka mundësi, thëtë, kishoku të aknojnë një kankë. O dhe për ne, kënësi, normal, hinë të aknojnë një kankë, beso, fërkëndimi,
emocionet, të rënqethe, të trupi, Allah, edhe kur e pjesë ishte pse, pse be burë ti me këtë zonë, me këtë trame që të lisë, pse nuk... Po jo, gurbeti, jo, kjo, jo, ajo, dhe më thonë, shumë ka, jashtë masë ka që nuk, asë ta merë menja se ki mërët me bo ata, këndon shumë ma forë si disa këngëtarë që janë me, me famë, me asë, ashtë shumë ma i forë, ekstremë ma i forë, dhe më thonë. Çudi. Kështu që do të thonë duhet punohet pak më tepër me këtë. Po normal, neve jemi lidh për këtë punë. Ne kemi kthy me kalimin e kohës edhe në profesion, ne jetojmë pe kësaj punë. Pikërisht. Po ndodh në të shumtën e rasteve, kemi pasur raste edhe në premisionet i kemi kur për shembull më të rit kanë talent në këtë drejtim edhe sikur ata të cilët tashmë janë artistë nuk i përkrahin, ndoshta shkaku i konkurrencës ose nuk e di. Dhe ju kjo nuk ndodh. I keni përkrahur gjithmonë? Jo, ne pas nevojë ne kemi përkrahur. Po, edhe vazhdojmë të përkrahim. Jo, në rastet e këtyre personave që i cekan, më shumë kanë ndikuar prindrit. Hiqë për kësaj punë, zbanë këtë punë, edhe mbuaj se mare, edhe më thanë kanë me. A me të vërtet, beso, kërë e merë kongën të aknoje, Unë para mendoj, emocionohem, jashtë masë. Prandaj theksova që ju e keni kultivuar këtë talent të cilin e keni pasur dhe nuk e keni lënë. Normal, edhe vazhdojmë, po edhe vazhdojmë edhe ta trashëgojmë, domethënë. Po, tek breza qer. Po, djali jemi ka 13 vjet, edhe ai prej moshës 6 vjeçare, i bie qiftelis, prej moshës 8 vjeçare, 9 vjeçare, domethënë edhe kënon edhe me nëna për të ardhmen. Që ajo është se ti vetë e banë punën, o dha. Në shtritur vete, një film të tilë dhe, familjare. Po, që duhet për ta mbajt këtë punë, duhet me të vërtet që shumë i vendosët, sepse ka gjithdo njeri, ka shumë, si me thanë, loj sprave njetë, ka raste ku do e në këtë, do shkoj në gurbet, ose do vazhdoj një biznes, ose do vazhdoj në, ama problemi, e dish ku qëndronë, këtë problemi i kësaj punë. Se ne jetojmë me këtë, nëse nuk kënojmë, nëse mund të jetojmë, e kena me zemë. Dhe është profesioni cili, pasioni cili është këthyrë në profesion, dhe vërtet vre që e doni, sepse dhe vret edhe emocioni që shkaktoni kur e këndoni këngën, Shqipe. Unë mendoj që qdo këngëtar, shumë muzika, këngën është si një smundje pashërushme. Nuk mund të rrish dot pa muzika. Unë kështu e mendoj. Përveç aktiviteteve që i keni për shembull në shtëpi, ndonjëherë ndodh që të mlidheni përveç aktiviteteve, kam fjalën në përrahengje të ndryshme familjare dhe aktivitete tjera. Në shtëpi mlidheni ndonjëherë për vetëm për disponimin e familjarëve të këndoni? Ka raste, normal, po janë pak më të rralla, për arsye se jemi më të angazhuar. Edhe me thonë, harxhohet ajo energjia dhe nuk tjet asgjë për në shtëpi. Për familjen. Ndoshta në pandemi ka pasur më tepër rëndësi kjo pjesë, nuk mund të shkojmë. Pandemi kemi qenë pak më të afërt me familjarët. Edhe keni ndikuar në atmosferën e përgjithshme. Me gjemën kemi qenë gjithmonë bashkë, edhe si në pandemi, si para, si mbas. Do të thonë, e kemi pas për krajën e një një. Mamë edhe në pandemi kemi qenë aktiv. Kemi pas, do të thonë, shoshni, për shembull një shoshri, një grup ka organizu në kodër djelit, ose në një viken shpis, ku e ka në x vende, shemu. Edhe kemi shku, kemi nejtë një natë, kemi kënu, kemi... Normal, të më thonë, pa dalë dheri nesër për orës policore. Vetëm këngë patriotike më te për kultivoni, apo edhe këngë të tjera? Jo, këndojmë, thashe kemi dhënti, ne i kënojmë, të më thonë, thuj se gjitha zhandre. Atër të dëgjëm një këngë tjetër, sepse këngë patriotike fillimisht dëgjuam, ju vendosni për cilën këngë të dëshironi, me gjithë është fest edhe më te për t'japim atmosferë festive. Po tash, me qenë se vim për gjerme, do e kënëm një këngë udhës së sholani, që i kina dhe ne sholanët tona, do e kënëm bashkë me dashmirin udhës së sholani. Në regullë, atër të dëgjuam. Sholonit bedjal E tu i me fkat jaronit bedjal Aja
jetë kodja, rolje dhe djala. Shoj po bie bedjala, e taj vere gjeski e bedjala. E taj vere gjeski e bedjala. Ja peregje shkur të bedjala, me gjujto amika ku të bedjala. Gjujto amika ku të bedjala. Te voi lovka doles bedjalo. A mund ta dimi dhe ne sekretin e asaj se si i mbani mend tekstet, sepse këngët patriotike, folklorike, popullore nuk janë këngë të shkurta. Po e cekëm edhe ma herë se na këtë kena, dhe më thonë... Klindur. Klindur, dhe në tipi i Zotit. Tash, ne e bëjmë me, është me shumë zemër sa që ka ndodhë në të bisedu, të bo më abet në kafë, ose kënohet një këngë, ka qenë njënin vesh në gjonë atë këngën edhe për zditi herë e kënojmë bashkë me atë pse se e do, dhe me thonë i në atë lindëm dhe faktikisht për këtë punë. Edhe zdim që të rëse ku njëse përveç kësaj punë, në shqyqirë që e ti. Mendoj se është vetëm vëndi e Zotit, se është me të vërtet interesantit të mbanë me shumë këngë, me di se ne dim shumë këngë, se këndojmë edhe zhëndre tjere, zhëndret e tjere i këndojmë, si këngë dasmash, popolore,
polifonike, folklore, kështu më rrath, veç është dhëmëti e Zotit. Po, sepse ka për shembull kënga Hikmetes është shumë e gjatë, kënga e Zagrebit gjithashtu, kështu që duhet të bëhen mend mirë. Po, Qeri Lazi. Pikrisht. Po, a ka mundësi, për shembull, prej në gjysmë të këngës, jo prej fillimi, prej në gjysmë të këngës, a dini ta vazhdoni tekstin pastaj? Po. Shembull, nga ndodhë një rast shumë interesant. Ishim me një darsëm me vlajnë edhe tash normal, gjithdo darsëm ka bakshish. Edhe si ma vonë njani, që e qka qëpare Qeri Lazi. Thumë, nuk e di. Shkoj, e. Vënë mas 5 minutave, ne e vëmë edhe një kongë. Vënë mas 5 minutave, Qeri Lazi. Thumë, valla nuk e di, e më nime nuk e dishë. Edhe vajnë mas gjithë në more, thot Qeri Lazi. Thot Qeri Lazi, po, edhe unë e nisa. Ama si e nisa, shpirti jeme ga dit, bile vlajem, besar, dhe aj u shtri, dhe me thonë, atë venë, e la punën ketë. So unë vetë e nisa, aj, Qeri Lazi, dënga, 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 vaj, ka konë, mëre, nda për moha Allah, zonat e shetajti Qeri Lazi, gjithi, boj, Allah. E ne shetajta një 20 minuta, aj, vesh bërtajt të kraj stadje, e ne tha, shumë fort tek e këna, thash e di. Ka kësi raste, dhe më thonë, ku nuk e di, ishtë tekstin, ama, hindi t'i ram, të kënush, dhe ne e këna, va, për ndryshe, normal, shife, edhe ne njerës i nga gabojmë, bom punova ki, nuk i e me, në moment, i e të këno, edhe haron një varg, ose një strof, ose, vazhdoj strofën qeter, ose vazhdoj një fjallë, veç sa të ka përcija. Edhe mos vrehet. Po nuk vrehet. Nuk vrehet, kjo është e bukur. Tash mund të vrehe vetëm ai që e ka ngjohur 100 herë Hikmetën, a kuptoj. Qetin komplet tekstin. Kjo ndodhën shumull që edhe tuk nuna i kongë shumull. Për shembull, babës teme, ja kënohu në Hikmetën, që sa fort me kënohu, thëtë ja, Avgustini i ka kënohu kështo, do më thonë, kote e kete, për gjithë duesh. Ka pas raste që e kanë vërrejt, e kemi shkurtu kongën me qëllim, normalisht edhe lodhja, kanë diku, edhe e kemi shkurtu, është vërrejt shumë, shumë nga dikush, jo nga gjithë, shumë që e din tekstin, e din komplet tekstin, edhe thotë, e ke shkurtu. Këndaj këtu ka shumë rallë. Në keni përshemull raste, përshemull kënga në Selman Kadris, të vijet dikush në tasëm, ose ndo një heng tjetër që thot, prej në momentin kur gjuan a i sërbi. Ja, shife, jo, më pëlqen, tash, dhe me thonë, 3-4 vitet e fundit, sepse shumë rikëthi folklorin, apër të thuj se gjdo darësëm jena aktiv, dhe bënë, dhe me thonë, mënyrët ndryshme, jo në sofer, jo në restorant, kur hatë buka, edhe beso 80% e misafirve kënojnë barabar me ne, kjo më pëlqenë shumë, dhe me thonë. Dhe me thonë, i din tekstet, i din këngët? Dhe me, përderi se porosit, dashmiri, themi 6-8, ki do kënojnë, më falen, kënojnë barabar me mu, gjithë të rinë fund këngës. Kjo në pëlqenë se kënojnë bashkë me ne, kënaqen. Kujet se ke këngën e Selman Kadris, tash në kara pak ma mirë, se nuk e qëmë deri në fund. E lenin deri në gjithë. Jo, e qëmë deri të... E vretë, me lishkështër e venale punë, po. Ka dojtë, nuk himan e ka dojtë. Se ajo ka dojtë është pjesa shumë me ronë, edhe ne e kemi shkurtu pak. Edhe në përdasma. E ma kryesore në vretët. Po, është normali se për të kënu Selman Kadrin, që mbu 35 minuta apo 40 minuta, ndarë së më shumë, që mbu se ka dikush kërkon, ka kërkesa për kong tjera. E kështu që ne kemi shkurtu, pak e bëjmë deri ku vritët Mili Qkërsta, me sigurit. Edhe mundohana gjithë ma të përzgjedhim edhe misafiret të shkuar në funit, dhe më thonë të smarët, mundohet përzjedhin sa ma kongë shkurta, sa ma kongë atmosferike që t'kese hapsirë për ma shumë kongë e ma shumë atmosferë. Se nëse nisim ne kongën e Selman Kadris, e në beso një 50 vete të bëjaldisë në dëhecin. Dhe më thonë, kjo është e kita jo. Esenca. Po përveç në për ahengje festive, për shumë në për dasma, am lidhin ndë njëherë në për, zakonisht në pjesën e Kosovës, në për odat burave, ose në për mbrëmje, juftojnë edhe ashtu? Po, si jo, si jo. Normal në ka lidhë edhe festivali që kemi marrë pjesë edhe jemi shushnu me njërës.
Pastaj jemi edhe njerëz tipa që shoqënohen shumë shpejt me njerëzit. Cila është më e vështirë, ndasëm ose në për këto odat e burrave ku ka më shumë kritika? Për ne nuk është më e vështirë. Asnjëna shifë oda burrave është të ne thonë ndryshe mesela. Sa aty, do të thonë, nuk mund të hinë çdo kush. Aty janë përzgjedhët kush është, kush se darës, ma darësëm, e gabove një strofë ose në bised, nuk... Jo, unë mendoj se... Nuk mund të foli si kush dojë, ose aty janë njerës zgjedhët, ota të foli, ota të burave, halis, ota burë, është rekina, ota, mlitë në 20 vetë, atë rejë, këndojmë, ha, pa e folë, qeshë, aja, që të rëbësele, ama ota, si ota e burave, në më thonë, në aspektin, me plot kuptimin e fjalës, ku janë pleshnohë, ku pleshnohën punët, ku qanë halët e derdhët e shqiptarisë, atë janë pak ma zorët se darës, ma normal. Unë e kam mendim ndryshe nga kolegu. Të e stanë do kontra e ti. Për arsye se ndasma, a e dha mendimin e vetë. Po, në regullë opinion në janë e ta. E kështu tja, në për darësma, është një përgjithsi shumë e mabe. Se rezervimet bani, si që dini edhe vetë, shumë ma herët. Edhe ti, si thonjë në të fjallën popolore, gjallë dekun do të me qenë ti. E kështu që mendoj se është ma e vështirë pak dasma. Edhe ti eshë kryesori në atmosferën e një mbrëmjës e një dasme? Kretë pritët prej teje, që mu prej në vedive pritët, kretë gjitha të mësafirë që mu maksimum 500 veta, presin pi 2 personave. Po kur sigur është sezoni dasmave, keni shumë dasma, shumë 2-3 dasma në ditë, si a bani, si gjindeni, lodhja është pak më e madhe. Kur jemi bashkë, se ka raste, ki është tjetër kun, unë e tjetër kun, po ma shumë jemi bashkë. Kur jemi bashkë, nuk e një madhë lodhja, e kemi pak ma letë, se edhe i adim një një tjetërit, edhe se kemi problem. A kur jemi vetë, është pak ma problem. Problemi janë është se ne shkojmë edhe me sinta në përdartë. Po përshemë unë jam sot ditën të tovë, kjo është në shkup, vetë i bimë sintit, vetë këndojmë. Mbrami ina bashkë. Kur ina bashkë mbrami unë, ki besari shemë, atër si me nuk kanë darë së mhiqë. A kur i e vetë është normal, është pak ma... Përmendet edhe vlaun të uaj, është të vështirë bashkëmunësh me vlaun? Shumë, a, ma keqë se me vlajnë s'ka. Vërtet se jetë një të familje. Mosë në keqë sa është të një, po... E shala në kumë ka patrit. E përshëndesim edhe vlajnë tim Besartin, Besart Abdramanin. Nuk është ma letë se të kënojshë me vlajnë s'ka, po një kosisht edhe ma zamet, ma problem s'ka. Besa. Për të fërësi? Se... Par arsije. Ka shumë arsije, dhe me thonë, knasije është se je në stop bashkë. Kënojsh, a e zorsh mja se bashkë kur duhet shkojsh dhe kuni nuk venë. Shemë, jam pak i zana, që te, jove, si njërisht, knasije madhe, normal, kur je një familje, ma mirë se kur janë me një familje, ketë artista, ne kemi shokë, kënojnë baba, vlajë, matra, ketë, a ja knasije madhe. Ne kënojnë bashkë me vlajnë, kalojmë mirë, super, darës ma në për mua bete, në për konake, mirë i super. A me dashmirin më lirë shumë duket? Pa, që ati të desha me qëllim se aji Besarja shumë më i ri, shumë më i vogër se une, 8-9 vjetë dikun, kurse ne i mirit bashkë edhe kena, dhe me thane, edhe një jetën privat, ina në stop bashkë, edhe me halën, me dertë, edhe me punë, edhe me gjoja. Shpeti e me ti që ka jem të vjetë. Po, Allah i matë, di unë me këtë që, po ati më dalëm, më në morë vesh këtë këtë. Po, ja, ina shumë mirë, super. Kalëm me një këngë tjetër? Po. Për t'i dhënë edhe pak më shumë ambient festiv emisionit, cilën e keni përzjedhur tash? E vinë vapor, ato i nani, Bregut detit, o dile shifri mojnona, s'kjer dhe mretit, o dile shifri mojnona, s'kjer dhe mretit.
E disa e koi shi no i nane, disa e koi shi. Na praici noi nonem bărștad vietem o le dimare noi nona burat plecem o le dimare noi nonem Domnule, dhe pa qipteli, mundeni të këndoni, apo jo? Pa problem. Kështu që nuk është problem. Përmendet pak më herët Agustinin. Keni pasur ndë një, për shembull, prej kur keni qenë edhe në moshë të re, ndë një shembul ose kushtimisht të ndë një model të cilin keni dashur të ndishni kur të arini në shumën që të shieni? Model të shumë. Dhe smoj me thamë, po e kemi pëlqi shumë si këndëtar. Kështu që kemi pasur të bëhemi si Agustini. Çdo këngëtar i cili merret me folklor, çdo rap sot, nuk ka, ose edhe çdo adhuros i folklorit, sepse ka adhuros i folklorit që i din këngët, edhe pse s'kënon i din këtë këngë, s'ka njeri që se ka desh, dhe më thonë Agustin Ukajn, janë Vlezdit Gashi, janë ka këngëtar shumë të mirë, edhe ne i ngjojmë, vazhdojmë të ngjojmë ato. Ama Augustini, më thonë, ka qenë kulmi. Një edhe nuk lindën, më tjetë. Po, s'ka. Unë uroj shumë që edhe generatat e reja që kënë juve shembul, dhe me siguri ju kanë, edhe dëshirojnë të bëhen si ju. Ka pasur ndo një rast që ka ndodhur në ndo një ahenk familjar, ose në ndo një koncert, në ndo një festival të cilin të këshidashur të ndani bashkë me publikun? Ndo një rast ku kënë i qenë ndo shta më në siklet, ose ndo një rast i bukur, me qenë se nuk ka më bukur kur marish levdata nga ata të cilët janë pjesëmarrë. Kemi pas edhe, jo bashkë siklet, se une më shumë i marrë gjonat më pozitive. Gjema është pak më i prekshë. Ishmi me një dasëm, nuk dhe ta cek i ku. Rethin të tovës, dhe me thonë, edhe këndojmë ne me qifteli, ishna me folklor, vetëm folklor.
këndojmë me qifteli, mirë po, një plak ishte afër neve, edhe thot, kur dhe e krini, tha se qëtu më kini dalë, ai plaku. Edhe ki u habit gjemë, unë e keshë, normal. Edhe i thomë gjemës, thash, dhe e provoj një gjonë, të shumë me i donë këto kongë. Edhe fillum një kongë polifonike. Kure fillum kongën polifonike, si që ishte vinë vapora, edhe në u këthi, tha, kështu tha këndohë, tha. Qka keni marë, tha, ma ato drunat, nuk i tha që i fjeli, ma ato drunat. Ashtë, ka lele i rast, ama në bitë, 99%, dhe më thani, kemi darsmat, ahengjet, festivalet, i kemi, dhe më thani, ketë super, se kalem mirë, se jemi sin edhe në shoqni jemi shumë të mirë, mundojnë me harmoni, me humor, me tina gjithmonë disponim, se këngëtari është, më thonë, kush e ditë sa keq me kanë vetë, ai duhet të kënoje, duhet të qeshe, duhet të jese gjithmonë pozitiv. A rast ma të lumë të rëtash, ku ma mirë, ku këna kalu, ka qenë festivali Rapsodia në Skenderaj, sepse është festivali veçan për ne, sepse është adekuat për folklore dhe për rapsot, për shahira. Dhe në atë vend, ku në vitin 2011 kanë qenë babalaret e folklorit, edhe të marrë është një shmim të parë në atë vend, është nuk mund përshkruhet me fjale, është gjë e madhe shumë, ama e vlerëson shumë këngën tonë polifonike, sepse ne ishim 4 vetë në ske, në 2, dhe mësusi Hajri, dhe një kolegë tjetër. Për ato ka qenë befasi, sepse edhe juria kanë qenë shumë profesionale, edhe vazhdo në tjetë juri profesionale të e festival, edhe në edhe në shmimin e pare e vlerëson shumë, sa është me të vërtetë, një ndër më të lashtat ki stil, sepse ma përpara s'kanë pat instrumente. Jenë mledhë notë burave, dhe të bo mua vetë, dhe kanë njës kangën e krahinën, mujenën e halilin. Ato s'kanë pat instrumente, për kanë njës si me mua vetë, dhe kanë vazhdo me polifoni. Kanë kënu 4 e më shumë burat. Me një intervistë mu, më kanë vetë pse kanë polifonike. Une ishte, kemi tjenë një rëkastë, më duke. Edhe i thash, si që din i thash, ju malësia ma herët nuk kanë pas instrumente. Kjo është edhe vërtet, nuk kanë pas instrumente, kështu që motivin e kongët se kanë shprenë kongë polifonike. Edhe i thash, ne e kemi rujta traditën, i kemi marë edhe ato melosët e të parëve tanë, të qujmë, që janë këndu në fshatin tonë, bisede për fshatin tonë, edhe i këndujmë edhe na tash me gjemë. Me qenë se përmendët festivalet, flasim pak edhe për qmimet që i keni marrë në për festivale, me qenë se përmendët një qmim, por edhe shumë qmimet e tjera, jeni vlerësuar me qmimet shumë ta në për festivale. Kemi qmime, kemi në shumë festivale kemi qmime. Mirë po nuk i mba, do me thonë, mend, në shumë festivale, po, në shumë festivale kemi marrë pjesë, kemi mirënjohje, diploma, qmime, ama të rallë janë ato që kemi marrë shmimet e... Disa i dim, normalisht që në kujtohën për momentin, ka qenë shmimi i parë në Klos, Borel, Gjirokastër, Tropoj, Shkenderaj, tash ku kemi marrë pjesë. Më tepër nuk e në Kosovë, më tepër pjesa e Kosovës e kultivon. Edhe Shqipëria. Edhe Shqipëria dhe Kosovë. Edhe Shqipëria. Tash kohën e fundit edhe Mali Zi, ka njësë me organizime, po, si jo. Në katër kohë, kemi marrë pjesë, të tre herë, po, kemi pas një mikë shumë të mirë, atje ndroj jetë në kohën e pandemisë, ka qenë shumë aktivist me festivale, shumë aktiv ka qenë. Edhe ndroj jetë edhe si vjetë ishim për ndërë të ati, ishim me mbajtëm edhe festival. Po përveç këtyre vendeve të rajonit në diaspora, jeni prezent? Po. Ku më tepër, ku shufton më shumë?
Po ja, tash me 2 dhjetor, jemi në Austri, në Vienë. Koncert i madh. Ja, ka, dhe me thonë, edhe humor, edhe kong, edhe folklor, edhe muzikë shumë. Vina me kolegë. Kemi qenë, jo në shumicën, për në disa vende, kemi qenë. Në Zvicër, në Gjermani, kene... Danimarkë. Edhe kene kërkinës, apo. Normalisht. Dhe më thënë, duan kënga Shqipe, edhe sigurisht atë emocionin e vendlindjes pak më tepër e ringjallë një kushkoni edhe bani muzika tje, po jo. Të kalëm në pjesën e fundit me këngat e fundit të cilët e keni përgatitur për këtë emision, një është një potpuri më duket për në fund, e pas të kthehemi në studio për tu përshëndetur. Për në fund do e bëjmë potpurin tonë, potpuri të tovare, i themi, në potpuri të pollokë. Po, në regull, të dëgjojmë. Me siguri që keni dhe ndonjë mesazh ose porosi për në fund, qoftë për gjeneratat e reja, qoftë për ata që e kultivojnë muzikën shqipe. Mesazh. Ne gjatë kohës kur pej fëmijë, domethënë kur
kena, jo kur kena fillu se sa ma men, as kur kena fillu, po ndërkohë, me kalimin e kohës, kena pas edhe kritika. A me neket, po. Qëllimi është se kjo është shumë punë e madhe. Sinqerisht, aq punë e madhe sa disa nuk e kanë edhe idenë. Sepse e gjithë historie e kombit tonë, kombit shqiptar, o përcjellë në përmet kangës, në përmet folklorit. Edhe rinia ta dojnë folklorin, ta vlerësojnë, ta çmojnë, sepse pa një komp, një popull, pa kulturën e vetë, pa sportin, pa nuk ekziston, nuk është përpara. Edhe është sidomos të ne shqiptarët, është shumë me vlerë folklori, sepse thash këtë nga përmjet kangës, janë bajë gjallë historia, herojt tonë, edhe kjo është. Nuk duhet të harojt. Po, ja, kurse se da. Unë do të japë pak një mesaj pak më qëkur të gjemë. Se gjemë e stalë në si kontra për atë. E ka pak si zakon ti zgjate pak. Po, i bi pak për. Theme pak ma serios. Unë mendoj se rinia duhet ma shumë të punojnë, ata që i mendojnë të vazhdojnë këtë drejtim, vetëm me punë arrinë gjithë qka. Ky është një ndër mesajet pësoj më të bukura. Atër për ta përmbyllur emisionin, ka shikuar si të kërkohet dhe më thënë për fund edhe një këngë, për t'ju vazhduar dhe për t'i lanë pasaj në atmosferën festive të emisionit tonë. Mundet? Unë ju falenderoj shumë që ishi pjesë e emisionit dhe uroj që në të ardhme të keni bashkëpunimet cila sërish, duke ju dëshiruar kështu edhe qastet këngë me festive, gjithashtu në Kosovë, ku edhe duhet jeni i sonde për festën e flamurit. Falenderoj, falenderoj. Pra të ndërruar shumë. Mora fjallë, mora fjallë, mora vargun, mora qarkun, me i thurkam, me i thurkam, bash legendarit, ti këndoj, ti këndoj, ademja sharit, ti këndoj. Tash sa vjetë, tash sa vjetë, se shepre kazin dhe reqakon. Tash sa vjetë, tash sa vjetë, se shedre nicëm. Tash sa vjetë, tash sa vjetë, dhe mitrovicëm. Tash sa vjetë. Qova dem, qo po thonë zoqte malit dhe bilbilat. Qova dem, po thonë konga, thonë dhe të rimat. Qova dem, po thonë lule, tranda filat. Qova dem. Qohu shpejt, qohu shpejt, mos rritë e gëvari, thotë në në lukja, qohu se mi atë, ta fëlladiti bodhin toka, qohu se ti, të kërekone dalë Kosova, ty adem. Mora fjallë, mora fjallë, mora vargun, mora qarkun, me i thurkam, bashkë legjendarit, ti këndoj, ti këndoj, ademja sharit, ti këndoj. E ti them se gjoku i ti është veç liria që ka artë në Kosovë, në Perigje të rinit, kjo liri, ja fëllatit i bodhin trimit, ja fëllatit. Falemderit shumë, ishte kjo edhe kërkes e shikuesve, falemderit që u aplotsuat dëshiren dhe falemderit që ishi pjesë emisionit tonë. Falemderit edhe jove, kënaqësia ishte e jonë, falemderit.
Të ndruar shikues dhe juve ju falenderoj për vëmendje, bashkë do shihemi sërish nesër edhe njerë gëzuar festa e 28 nëntorit për të gjithë ju. Miru pafshim.